Përse duhet të veshim një triko krishtlindjesh në fund vit? Historia e trikove shumë popullore sot është një rast magjepësi, magjepsës i përmbysjes estetike. Deri para pak vitesh konsideroheshin si dhurata e keqe që mund të merrje për shkak të figurave qesharake, por sot ato kanë pushtuar rrjetet sociale. Trikot e krishtlindjeve popullojnë imagjinatën e komedive dhe krishtlindjeve të viteve 80-90, por nga vijnë ato? Për disa ekspert, ato janë një evolucion i pulovrës norvegjeze me leshtë egër, me dekorime tipike geometrike. Popullariteti tyre rrjedh nga vend pushimet e skive që u ofronin atyre si suvenir të lartësisë së lartë, por mbi të gjitha nga specialistët e krishtlindjeve të televizionit amerikan të viteve 50, ku yjet i kishin në vend të kostumit klasik. Sigurisht ata kanë mbetur të ngathët dhe të përçmuar si më parë, por është pikërisht çudia e tyre që i bën kaq të njohur dhe të dëshirueshëm fal mediave sociale që i kanë përhapur në çdo cep të globit. Pak nga pak ata janë imponuar mes influencuesve dhe yjeve dhe sot ata janë një domosdoshmëri. 15 dhjetori, dita e trikove të krishtlindjes. Një ditë e tërë i kushtohet pulovrave të krishtlindjes, por moda nuk ka të bëj fare me të. Dita e trikove të krishtlindjeve u nis 10 vjet më parë në Mbretërinë e Bashkuar nga organizata humanitare Save the Children. Data ndryshon nga viti në vit. Brenda ditëve të para dhjetorit, qëllimi është mbledhja donacioneve për të ndihmuar fëmijët në nevojë nëpër botë.